Atëherë do t'i rikthehemi edhe një herë pamjeve nga Kavaja, ka fituar kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë. Në Mosgaboj shkon në 7 bashki që fiton në këto zgjedhje koalicioni. Partia Socialiste mbetet në kuotën e 55 bashkive, 7 koalicioni Bashk Fitojmë, asnjë bashki nuk ka fituar Partia Demokratike. Ka qenë një garë e fort gjatë orëve të pasdites, Kavaja, pasi ka patur një përmbysje. Kavaja ka ditë gjithmonë ta bëjë ndryshimin, edhe këtë herë e ka bën ndryshimin ashtu si merito Kavaja. Unë jam pafundësisht mirënjohës Kavajës, gjithë qytetarëve, jam pafundësisht mirënjohës Ervin Salianit për gjithë mbështetjen që na ka dhënë gjatë gjithë kësaj fushate. Dhe unë do të jem shërbëtori Kavajës, siç e kam thënë gjatë gjithë fushatës. Keni një mesazh për pjesën tjetër të demokratëve që ndoshta edhe pse nuk ndani mendimet të njëjta? Pjesa tjetër demokratëve është me qytetarët, është me Visnikun, është me Kavajën. Edhe kundërshtari politik, falenderoj shumë për gjithë garat dinjitore dhe jam Visnik Qosja ka fituar bashkinë e Kavajës, është nga koalicioni Bashk Fitojmë, sikurse po thoja ka qenë një garë shumë e fortë dhe me një diferencë të ngushtë të votash. Visnik Qosja ka përmbysur rezultatin gjatë orëve të pasdites dhe ka patur një vëmendje të posaçme mediatike në bashkinë e Kavajës dhe Visnik Qosja rezulton fitues. Sikurse dëgjuam ai tha se Kavaja dita bën ndryshimin, Kavaja e bën ndryshimin. Një falënderim të posaçëm ka qenë edhe për deputetin Ervin Salian, i cili duhet thënë që ka qenë aty pothuajse gjatë gjithë ditës së sotme. Të dhe theksoja se Kavaja ka patur një vëmendje të posaçme edhe nga Partia Socialiste për sa i përket mbështetjes që baza ka dhënë për kandidatin e Partisë Socialiste, për kandidatin socialist që është edhe ishte kryetari i bashkisë së Kavajës. Zoti Velia i ka qenë shpesh në Kavaj, po ashtu edhe deputet, ka patur një investim dhe një mbështetje më të madhe të socialistëve për sa i përket bashkisë së Kavajës, por që nuk mundon ta fitonin. Tashmë Kavaja do të bëhet blu, Visnik Qosja fiton bashkin e Kavajës. Vazhdojmë kemi me këto pamje të drejt për drejta, me këtë entuziazm në rrugët e Kavajës, janë mbështetës të së djathtës, të zotit Qosja, të cilët përshkojnë në këmbë rrugën kryesore të Kavajës me brohorima, me duar trokitje, në këtë entuziazm, në këtë fest për ta, sikur se është fitoria e bashkisë Kavajës. Vetëm nuk e dinë sa është diferenca e votave, ndoshta në gjatorve në vazhdim do të keni mundësi që të njeni edhe me diferencën e votave, se sa ka fituar Visnik Qosja, kundrejt Redian Kralit. Atëre, 54 bashki Partia Socialiste, 6 koalicioni bashkëve në Mosgaboj, gjithmonë në përllogaritje të mi apo dhe që kemi bërë, le themi gjatë gjithë këtyre lidhjeve, kjo ishte shpresa e fundit e koalicionit për të fituar, i arritën, janë edhe disa bashki të tjera, janë edhe 7 bashki ku vazhdon numërimi, por duke parë që Partia Socialiste në këto bashki është në avantazh, kështu që mund të ketë edhe një tjetër epërsi të Partisë Socialiste. 6 bashki ka fituar koalicioni Bashk Fitojmë në këto zgjedhje. Megjithatë, mbetet për të parë deri kur të përfundojë dhe vota e së numëruari dhe vota e fundit në këto zgjedhje. Vazhdojmë kemi me pamjet të drejtë për drejta nga Kavaja. Mbështetësit e Visnik Qosjës, të cilët e shoqërojnë atë me duar trokitje dhe me një entuziazëm. Oh, my God.
kampani të drejtë për drejta nga Kavaja, entuziazëm, bravuritje, thirrje, në mbështetje të kandidatëve koalicionit Bashkë Fiton Fisnik Qosja, i cili ndonëse nuk ka një rezultat final të pak të ndjeve nga Komisioni Qëndrore i Zgjedhjeve, ai është në epërsipërfaqe ndaj kandidatit të Partisë Socialiste. Demokratët tashmë kanë nisur festën e tyre, pasi me gjas, duke patur parasysh se sa kuti votimi ka ndekur pa u numëruar, nuk mund të përbëj, nuk mund të ndryshoj në ky rezultat. Gjithsesi, Fisnik Qosja është tashpallu fitoren për Bashkinë e Kavajës. Vazhdojmë ta ndjekim drejt për drejt entuziazmin e demokratëve në rrugët e Kavajës, teksa shoqërojnë dhe Fisnik Qosjen, ai cili me gjas do të shpallet fitues i Bashkisë së Kavajës, pasi ende nuk ka një përditësim të të dhënave në Bashkinë e Kavajës, paktën ende nuk e kemi të qartë se sa është rezultati i këtyre rezultati i numërimit të votave në Kavaj. Por, gjithsesi, Fisnik Qosja ka shpallur fitore në Bashkinë e Kavajës, duke çuar në 7 numrin e bashkive të fituara nga koalicioni Bashkë Fiton. 54 janë bashkive të fituara nga Partia Socialiste, asnjë deri më tani nga Partia Demokratike. Në Gjaboj duhet mbeten edhe janë dhe 6 bashki ku vazhdon ende procesi i numërimit të votave. Si kurse e kemi përcjell edhe për mes aplikacionit të juj, në Zaldenja, por dhe nga reportimet e gazetarëve tan, tashmë ka një fitore të Partisë Socialiste, një përsi të thellë të saj në më shumë se gjysmën e bashkive, të fituara nga Partia Socialiste dhe ato të cilat konsideroheshin si bastione të djatha janë fituar nga Partia Socialiste dhe kjo kanë fjallën për Shkodrën që ishte dhe surpriza e këtyre zgjedhjeve, pashtu Tropoja, Kuksi, bashkitë që janë fituar në veri nga koalicioni Bashkë Fiton, mos gaboj është Kuka, Merdita, Fusharzi, Hasi, mëtej është Memaliaj që është fituar nga koalicioni Bashkë Fiton, Himara, edhe Kavaja drejt fitores nga ky koalicion. Këto të paktën deri më tani janë fituar nga koalicioni në Mosga. Nuk e di nëse janë e sakt, nëse më kanë detur dhe në një bashki, me gjitha të në total, bashkë me Bashkinë e Kavajës, janë 7 bashki të fituara nga koalicioni Bashkë Fitojmë dhe rreth 54 të fituara nga Partia Socialiste, një fitore e thellë e socialistëve në këto zgjedhje lokale. Ne vazhdojmë të përcjellim drejt për drejt atmosferën që vjen nga Kavaja, një atmosferë e gëzueshme, me brohoritje, me ovacione. Elektorati djathtë mbështetësit e koalicionit vazhdojnë të takojnë, të përqafojnë, të shprejnë mbështetjen e tyre për Fisnik Qosjen, i cili do të jetë me gjas deri në përfundimin e numërimit të gjitha votave, ku kanë ngelur dhe pak, do të jetë fituesi i Bashkisë Kavajës. Let them have a cheer.
Atere, kemi qenë së bashku për gjatë këtyre 3 orëve për të përcjellë të gjitha zhvillimet e pasdites së sotme, gjithmonë duke patur në vëmendje zgjedhjet lokale të 14 majit, rezultatet e deri tanishme, 54 bashki fituara nga Partia Socialiste, 7 me bashkin, 7 bashkë me Kavajën bëhen bashkitë e fituara nga koalicioni Bashkë PL. Ne do të lëmë shoqërinë me këtyre pamjeve që vijnë nga Kavaja, entuziazmi, atmosfera festive nga qyteti i Kavajës për fitoren e fisnik të qosjes nga koalicionin Bashkë PL. Në vazhdim do t'jeni me Ilir Kazaperin, dërsa bashkë do të rikëtemi sërish nesë që ndojnë një në Zalbekin.